Nga të dhënat që jep njësia e kujdesit shëndetësor në Gramsh, rezulton se deri tani e kanë kryer vaksinën 4240 persona të moshave mbi 60 vjeç. Tashmë në qendrat shëndetësore të këtij rrethi ka filluar faza e dytë e vaksinimit, madje po vaksinohen edhe personat që kanë mbushur moshën 50 vjeç dhe që janë me sëmundje kronike. Në këtë fazë, deri tani janë vaksinuar 883 persona, sipas epidemiologut Hyshmet Ibrushi. Fushat e vaksinimit po vazhdon pa probleme në të gjitha qendrat shëndetësore. Në shkallë rrethi, tashmë është identifikuar vetëm një vatër infeksioni dhe ajo ndodhet në fshatin Trashovic. Gjithsej, në shkallë rrethi janë 16 persona aktiv me COVID. Kam filluar dozat e dyta, duke filluar nga mësuesit. Moshat e treta 90+, 80+, 70+, kemi drejtë 60+, që jam vaksinuar. Dhe po vazhdon dhe doze parë, dhe vaksinë dozës parë, të grupë moshët dhe profesionet, po kështu dhe dozat e dyta. Sa jam marrë me dozat e dyta? Dhe gjithë rrethin tonë, jam vaksinuar 4240 persona. Gjithsej, nga këta 883 janë dozat e dyta. Një vatër është gjithsej, është në fshatin Trashovic, me 3 persona, ndërsa në gjithë rrethin nuk kemi. Kemi raste sporadike, një këtu, një atje, po janë shpërndara. Gjatë muajit prill, uljet të ndjeshme në rrethin e Gramshit kanë patur edhe fatalitetet, gjithsej gjatë muajit të kaluar u shënuan vetëm 3 fatalitete. Dy ditë më parë, në njësinë e kujdesit shëndetësor, mbërritën edhe një kontingjent tjetër vaksinash Sinovac, të cila do të përdoren për vaksinimin e personave, të cilët fillimisht kanë refuzuar të vaksinohen.